Tensionet dhe përplasjet fizike shoqëruan për të dytën ditë radhazi aksionin e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit në Radhim. Pronarët e bizneseve buzdetit që janë paralajmëruar se do të shëmbën plotësisht ose pjesërisht për shkak se janë pa leje, u konfliktuan me inspektorët e IKMT-s. Por ishin forcat e ndërhyrjes së shpejtë që shmangën përplasjet e dhunshme dhe neutralizuan banorët. Aksioni këtë të martë nisi me shëmbjen e lokalit, ku një ditë më parë pati kundërshtime dhe e qëndres nga ana e pronarëve. Në orët e para të mëngjesit janë shoqëruar në polici dhe pronarët e biznesit, si dhe gjithë ata që kundërshtonin, duke i lënë të lirë, pasi kanë filluar prishjen e objektit të tyre. Ndërhyrja u ndoq nga afër nga kreu i IKMT-s Dallon Dyshebici dhe drejtori i policisë së Vlorës. Bici ende nuk ka pranuar të flasë për pretendimet e banorëve për selektivitet, por jashtë kamerave ka sqaruar se në zonën e Radhimës dhe të Orikumit do të ndërhyhet në 51 raste, ndërsa për objektet e tjera pritet të shprehet kadastra. Prishja e ndërtimeve pa leje pritet t'i hap rrugë projektit të zgjatimit të shëtitore së Vlorës drejt Orikumit.